Qyteti i mistereve dhe i bukurive ndërtuar nga natyra, por veçanërisht nga dora e njeriut. Gjirokastra. Në jug të Shqipërisë, por si një xhevahir i çmuar dhe i rrallë që do të zbukuronte kurorën e çdo shteti. Shumë e njohin si qyteti prej argjendi. Kjo pasi muret dhe kaldrëmet të gjitha janë shtruar me gurë dhe në ndritën e diellit reflektojnë ngjyrën e argjend, fort dhe pastër, si gjerdanët mbi gjoksin e bardh të një nuseje. Kush ka më shumë rëndësi? Kush është më i bukur? Gjirokastra apo festivali? Rrugicat e pjerta ashtruar me mjeshtri apo fustanet e grave që ndisur me shpirt? Kush ta prek më bukur zemrën? Kënga apo vallja? Melodia e ëmbël e cila nga Kalaja zbret poshtë në qytet dhe drejt luginës së lumit Drino, apo figurat elegante të valleve të dasmës dhe dashurisë? Zëri bie mbi gurë dhe kthehet më i fortë. Opingat rrahin gurin dhe ky qëndron. Me krenari mban balltarin sipër. Bën dashuri me shputën e këmbës. Dhe vallja ndizet. Në Shqipëri, sot e kësaj dite, edhe kur thua Gjirokastër, mendohet edhe festivali folklorik kombëtar. Kjo pasi prej dekadash në këtë qytet të 1000 shkallëve, zhvillohet tubimi më i madh mbar kombëtar i muzikës popullore tradicionale vendase, dhe njëkohësisht festivali etnografisë, kulinarisë, zejtarisë dhe zakoneve të gjitha trojeve ku jetojnë shqiptarë. Festivali është një ngjarje madhe mbarkombëtare, një festë shumë pritur nga të gjithë. Në qytet vjen fryma dhe jeta shqiptare mira vjeçare, por gjithmonë e re dhe freskët. Etërit kanë gjetur burimin e rinisë së përjetshme për gjuhën, muzikën dhe gojdhënat e etërve të tyre. Çdo ditë me dashuri ja ushqejnë bijve në dasma, festa, orë para gjumit, apo edhe në mort. Dhe fëmijët dëgjojnë, mësojnë, i mbjellin farat e trashëgimisë në kujtesën e tyre dhe të bijve të tyre. Tradita rinohet çdo herë që një djalë merr shamin dhe hidhet në valle. Çdo herë që një vajzë merr gjilpërën ta qëndisa të shamin me këngën në buzë. Misteri i shpirtit popullor nuk mund të sillej në një qytet më të përshtatshëm se sa vetë Gjirokastra. Qyteti ku e fshehta dhe e papritura të pret pas çdo muri apo cepi shtëpie. Më mirë të themi çatia shtëpie. Shkrimtari Ismail Kadere, i lindur në këtë qytet, i rritur në këto rrugica vertikale, shkruan: "Ky ishte një qytet i pjerrët, ndoshta më i pjerrti në botë, që i kishte thyer të gjitha ligjet e arkitekturës dhe të urbanistikës. Nga shkaku i pjerrësisë së madhe, ndodhte që në nivelin e çatisë së njërës shtëpi, gjendeshin themelet e tjetrës. Dhe me siguri ky ishte i vetmi vend në botë ku njeriu, po të rrëzoi në anë të rrugës, në vend që të binte në hendek, mund të binte mbi çatinë ndonjë shtëpie të lartë. Këtë gjë më mirë se kushdo e dinin pianecët. Ishte me të vërtet një qytet shumë i çuditshëm. Ti mund të ecje rrugës, mund të zgjasje pak krahun dhe ta vije kapelen tënde mbi majën e një minareje. Shumë gjëra këtu ishin të pabesueshme, dhe shumë gjëra ishin si në ëndra. Dhe në maj fare, nga një lartësi e bukur dhe madhështore, ngrihet Kalaja e Gjirokastrës. Sot ngrihet skena ku çdo 4 vjet interpretohet dasma shqiptare në qindra skenare dhe variante nga qindra fshatra dhe qytete me shqiptar. Qytetin e kanë pagëzuar me shumë emra, të gjitha për të shprehur dashurinë dhe admirimin. Disa e njohin si Mekka e folklorit shqiptar.
folklori muzikor përbën një ndër pasurit më të çmuara të vendit. Në përshkrimet e studiuesve të huaj të ardhur në Shqipëri gjatë shekujve të 18 dhe 19, është arritur paraforsisht në konkluzionin se pasuria kryesore e Shqipërisë është folklori muzikor, por ka edhe krom, edhe naft. Ky është shpirti i gjallë i një populli që nuk mund të krahasohet dhe shkëmbet me asnjë monedhë, vetëm se me shpirtin e një populli tjetër. Ditë dhe 7 net në maj të këtij viti, nga data 10 deri në 16 maj të 2015-s, përsëri Gjirokastra mirëpriti një festival. Mbërritën në qytet 1200 artist, jo vetëm nga Shqipëria, por edhe nga Kosova, Maqedonia, Malizi dhe diaspora shqiptare në Itali, SBA, Zvicër dhe Turqi. Ishin të pranishëm nga e gjithë hapësira mbar shqiptare. Këta artist interpretuan në skenën e festivaleve të Kalasë Gjirokastrës. Me një matematik të thjeshtë, zbulohet se në fazat përzgjedhëse, si dhe në koncertet e dhëna në Kala, gjatë organizimit festivalit folklorik kombëtar, u përfshin rreth 7500 mbartës të folklorit dhe artist popullor. Edicioni i 10 i festivalit folklorik kombëtar të Gjirokastrës, me emrin Argirofest On 2015, ishte një mega spektakël gjithëpërfshirës, ku qyteti përjetoi për 24 orë rresht në 7 ditë, një fest me muzikë folklorike, kostume, panaire, zeje tradicionale, ekspozita, projeksione filmash, open stage me muzikë alternative dhe atelje të kërcimit të vallës shqiptare. Karakteristike festivalit është se në të artistët janë njerëz me profesione të ndryshme, që në jetën e përditshme punojnë si mësues, inxhinier, ndërtues, shofer, barinj. Por në mbrëmje para vatrës së zjarrit apo kaloriferit elektrik, këndojnë në nz. Në dasma shpërthejnë në valle. Pushimeve të verës marrin gjilpërën, ashtizat dhe qepin. Dalin në mal dhe gdhendin Çifteli dhe Lahuta. Artin e duan. Mbi të gjitha duan artin e prindërve të tyre. Veshur me kostumet e mrekullueshme popullore shqiptare nga të gjitha zonat e trevat. Këtej ja ndej kufirit, shoqëruar nga ritet e veçanta që artisti popull ka krijuar dhe ruajtur në kohë. Mirëmbrëma, i themi dhe faleminderit që erdhi sot këtu me ne Zotit Kryeminist Edi Rama. Për shumë ditë dhe net me radhë në këtë skenë do të rrah zemra e madhe e kombit, do të derdhet shpirti i tij i thellë, do të shpaloset mendja e tij e lartë. Me mira njerëz kanë zbritur në djepin e gurt të Shqipërisë dhe me qindra mira të tjerë janë ulur përpara ekraneve për të soditur madhështinë e monumentit madh shpirtëror mbarkombëtar. Folklorit ton. Kjo fest kombëtare është vatra e folkut shqiptar. Ta ban mbi të cilin e për të cilin ecën dhe krijuan breza të tërë interpretuesish virtuoz, anonim apo me emër, duke shkruar kështu një pjesë të historisë shqiptare në këngë, valle, melodi, kostume, zakone dhe tradita. E megjithse shumë janë anonim, ka edhe mes tyre që në mënyrë të paharrueshme kanë spikatur. Zona e Veriut është një thesar i vërtet tingujsh instrumental, ku përdoren veçanërisht çiftelia, lahuta dhe tinguj zanor, si këngët e Maj Krahit, epikat mashkullore
dhe polifonia grarishte. S'ka vend në botë të ketë këngë të një natyre të tillë dhe ndërthurje zanore me kombinime kromatike dhe më pak se gjysmë toni siç ka folklori veriut. Më pas kemi Shqipërinë e mesme. Janë të famshme këngët e dasmave dhe ato festive ku dominojnë temat solistike. Dhe më pas është treva e jugut, plot pasuri në ritme dhe tinguj. Polifonia e jugut nuk ka të krahasuar, nuk ka të dytë në gjithë botën. Skena njëkohësisht shndërrohet në një pasarel të kostumeve popullore. Veshjet janë një shprehje e qartë e identitetit shqiptar. Ato pasqyrojnë edhe historinë e zhvillimit ekonomik dhe kulturor të një vendi, të një krahine e të një fshati. Nëpërmjet një veshjeje, ne kuptojmë edhe nivelin e zhvillimit kulturor, si dhe psikologjinë e një vendi. Dhe rastet janë shumë, pasi po kaq shumë janë edhe kostumet popullor, me një densitet jashtëzakonshëm për një territor kaq të vogël. Ofruam për të gjithë ne, për gjithë ju, 7 ditë dhe 7 netë, plot adrenalinë, plot gjallëri, dhe për këtë dua të falenderoj ata që vërtet meritojnë, falenderohen të gjithë folkloristët, bardhët e folklorit, këngëtarë, balltarë, instrumentistë, lahutarë, patjetër, të cilët na dhanë plot zinë dhe zbuluan se sa fare të ndonjë kemi në Shqipërinë tonë, me shqiptarëve tanë të do që ata ndodhë. Qyteti i gjithë i zjen dhe nuk pushon gjatë ditëve të festivalit. U zhvilluan 8 ekspozita arti, si novela grafike, ekspozita me fotografi nga fototeka kombëtare Marubi, ekspozita piktura gjirokastrite, ekspozita Edit Durham, ekspozita arti i felturës, ekspozit multimediale nga Alban Nimani. U organizuan atelje për mësimin e valleve popullore shqiptare nga mjeshtra të valles shqiptare, dhe panaire, si panairi artizanatit, panairi kulinaris dhe panairi librit. E gjithë kjo atmosferë e shndërron gjirokastrën në qytetin ku dëshiron të kthesh çdo vit, ku njerëzit mikpritës të hapin derën e shtëpisë, të tregojnë udhën, të ndihmojnë të gjesh sofrat ku hahet më mirë, vendet ku mund të shkrepësh fotot më të bukura, të tregojnë rrëfenjat e qytetit dhe ku buron uji më i kulluar. Këta njerëz e njohin dashurinë, pasi mokohen çdo ditë e çdo vit me artin madhështor të gjyshërve dhe stërgjyshërve të tyre. Me të bukurën dhe delikaten fije të artë që e përmbi pëlhurën e bardhë. Dhe kjo pastaj lidh flokët e nuses që vallën e parë e hedh në festival.